Gazetaria greke nxjerr bisedat me pilotin 32 vjeçar pas vrasjes së Karolinës. Çfarë më tha? Një gazetar i njohur greke, Angeliki Nikoluli, ka publikuar bisedat e saj me pilotin Babis Anagnastopoulos, i cili pranoi së fundi vrasjen e bashkëshortes së tij, Karolin Krauç. Gazetaria zbulon se 32 vjeçari bëri sigurisht e viktim dhe u përpoq në çdo mënyrë të turbulonte ujrat dhe të çorientonte hetimet. Nikoluli tregon se mbajti kontakte të drejtpërdrejta me pilotin gjatë gjithë këtyre 36 ditëve nga vrasja e 20 vjeçares, mirëpo sipas saj, piloti shmangu takimin me të. 32 vjeçari bëri sigurisht e viktim dhe u përpoq në çdo mënyrë të turbulonte ujrat dhe të çorientonte hetimet, sipas asaj që u dëgjua në shfaqje. Ndër të tjera, piloti i tha prezantueses: "Në këtë fazë të kërkimit tim, më është kërkuar të mos zbuloj informacione specifike, sepse keq interpretimi nga publiku mund të komplikoj ose vonoj procesin, diçka që askush prej nesh nuk e dëshiron. Edhe në një shfaqje me reputacion si e juaja, unë jam ende në një situatë të keqe, zonja Nikoluli, për të folur për gruan time, më lëndon mua. E di që doni të ndimoni, siç bëni gjithmonë. Shpresoj të flasim së shpejti. Unë jam çdo ditë me policin që po heton shumë dhe unë u kam treguar atyre besim." Kur gazetarja Angeliki Nikoluli këmbgulit të takonte, ai gjente vazhdimisht justifikime.